Ligji për shtetësi propozuar nga koalicioni Alianca për Shqiptarët Alternativa vështirë se do të kalojë në kuvent. Kryeministri Zoran Zaev deklaroi se për krah procedurë të përshpejtuar për marrje të shtetësisë, por jo edhe propozim me tre dëshmitar, ashtu siç e ka paraqitur opozita shqiptare, pasi mendon se nuk është i konceptuar mirë, shton se është saktë se ka qytetarë që nuk kanë shtetësi, por siç tha, kjo do të zgjidhet me ndonjë metodë të mbështetur me standarde evropiane. Со сведоци не се решава оваа работа. Сведочењето е субјективно, секој може да ги донесе тројца членови од негово пошироко семејство да кажат и готово. На крајот тоа може да биде обжалено и да падне. Судски, правно или било како, тоа не е решение на проблемот. Нга на тјетер, креу и БДИ Сали Ахмети на ње интервиз пър ТВ Глоби декларуи се нук ка ма шум се 3500 персона па штетси, си пасти шумице атюре че скан штетаси јан Ром. Për sëri këtu ka manipulime, se nuk janë shqiptarë. Po kush është atëherë më shumë, ata që s'kanë shtetësi, si pas jush? Janë komuniteti rom. Është manipuluar me në shtetësit. Jo janë 100.000, jo janë 50.000. Deri më tani, në thotë, mërëna kësaj periudës 12 vjeqare. Në thotë, jenë bërë diku 15.000 në shtetësi. Këtë deklarat të Ahmetit, deputeti Aleancës për Shqiptarët Halil Snopqe, e quajti jo serioze. Me me që është një deklarat jo serioze nga zoti Ahmetit. Do me dhe në si be kjo, do me dhe nuk e kontesim se ka shumë rëmë që s'kanë shtetësi, edhe numëri të mund të jetë shumë i matë, ajo është që tjetër, pra, mos i përzim të dy qëshjet. Por nëse shkojmë me këtë logik, nëse zoti Ahmeti paska ditur sa trepsi më altërton shqiptarët vite me radhë dhe nuk del me këto informatë. Ndryshe në platformën shtetësia.mk të krijuar nga koalicioni Alianca për Shqiptarët Alternativa, deri tani sipas Snopqes, mbi 300 qytetarë janë paraqitur për të treguar problemet e tyre për marrjen e shtetësisë. Ai tha se në disa raste një person ka paraqitur 4 apo 5 raste dhe se numri i paraqitjeve vazhdimisht po rritet.